Vazhdoj me klasën e 9. Këtu ka marrë një detyrë në të cilën kërkohet të gjendet lartësia dhe thehu anësor i piramides, edhe e cila ka zbatueshmëri të ngjashmërisë së tregëndshme. Jo më herët ndoshta keni pa se lartësia e piramides mund të gjendet më anë të teoremës së Pitagorës, duke e zbatuar atë disa herë, sepse praktikisht lartësia e piramides është vështirë të matët. Ndërsa këtu keni një rast ku do të shihni që lartësinë e piramides mund të gjejmë edhe mendimin e ngjashmërisë së tregëndshme, e cila është formë më praktike se ajo e teoremës së Pitagorës, në qoftë se nuk kemi mundësi praktike të masim edhe thehun anësor. Kjo është një piramidë katërfaqësore, bazën e ka katror, 20 metra me 20. Dhe kjo në mes të piramides, kjo vija ndërpreme, quhet lartësia e piramides, ose naltësia piramides. E në qofë se piramida është e mbushur brenda, pra në qofë se nuk është e zbrazët, atëre kjo vështirë mund të matët, vetëm nëse dalim në natyrë jashtë, dhe këtu nëse ngritim një, po të ishte mundër një litarë ose një shufër metalike, e cila do tjetë prej bazës, prej tokës, deri drejt me majën e piramides, atër do të dim se sa është lartësia piramides, sa metra është ajo. Ndërsa ti Huan Sor quhen këto brinjët e trekëndshëm të faqeve që po i preki me laps, ky është ti Huan Sor, ky është ti Huj Bazës, ky është ti Huj Bazës, ky është Tehu Anësor. Pra i ka 4 teha anësor dhe i ka 4 teha të bazës. Këto vijat që janë të ndërpreme tregojnë se ato pjesë nuk mund shihen me anësyrit njëriut sepse janë në anën e kundërt, ndërsa vijat që janë të pa ndërpreme i shohim me sy drejt për drejt. Detyra thot kështu: sa është lartësia e piramides dhe tehu anësor, nëse nuk kemi mundësi të masim ato, dhe dihet se baza është katror me gjatësi 20 metra. Pra nuk kemi mundësi praktike të masim lartësinë, e supozojmë se nuk kemi mundësi praktike të masim edhe tehun anësor. Për shkak nuk kemi mundësi të vendosim këto metrën dhe të masim këtë gjatësi për arsye të ndryshme praktike. Për shembull, piramida mund të jetë e ndjeshme ose ndonjë shkaktar tjetër që nuk lejon matjen, dhe këto lartësinë nuk mund të masim sepse kjo është në mbrenësi, kjo është edhe më arsyeshme pse nuk mund të matet. Vetëm një kusht e dim se ajo piramidë bazën e ka 20 metra me 20, katror. E marrim këtë katror të bazës dhe e vendosim në një figurë, e visatojmë, shënojmë 20, 20.
Kjo diagonalja katrorit le tjetë gjatësia x. Është kjo këtu që e po preku me laps. Kjo është x. Si pas teoremës së Pitagorës, këtu vetëm në një rast e përdorim teoremën e Pitagorës. Ndërsa ma herët, kur kemi zbatu teoremën e Pitagorës, për të gjetur lartësinë e piramidës e kemi zbatu më shumë se njerë. Me që kjo është trekën shkëndrejt, kjo këtu, atërë si pas teoremës së Pitagorës, hipotenuza në katror është barabart me shumën e katrorve të dy katetëve. 20 në katror plus 20. Mund t'i shënojmë metrat, pastaj metrat ngritën në katror, pastaj mblidhen metrat në katror dhe në fund rënja katrore e metrit në katror është vetëm metër. Pra vim prap këtu. Por për mes më ngarku detyrën, nuk i kam shënu metrat. 20 në katror është 400, 20 në katror është 400. Këtu japin 800, ose 2 herë 400. Katrori, kur del në anën tjetër, del rënjëzim. Sepse ishte fuqizim, në anën tjetër del rënjëzim. Ose themi dy anë të barazimit i kemi rënjëzuar. Pastaj në anën e majtë fuqizimi me rënjëzimin thjeshtohen dhe mbetet në anën e djathtë rënjëzim. Këtu rënja katrore ndahet, sepse është shumë zemë, edini rënja katrore ka drejtë ndahet në shumë zemë dhe në pjestim, por rënja katrore nuk ka drejtë ndahet në mbledhje dhe në zbritje. Rënja katrore e 400-shit, herë rënja katrore e 200-shit, pra ndahet kështu. Rënja katrore e 400, herë rënja katrore e 200-shit. Rënja katrore 400-shit është 20, rënja katrore e 200-shit përshkruhet, sepse del me presje 10 ore, mund të gjeni në kalkulator. Për shembull, nëse del 1.4, atëherë shumë zën. 20 herë 1.4, apo sa do të jetë ajo vlerë, edhe e fiton 28.28. Pra, kjo gjatësia këtu është 28 metra, e 28 centin. Do të thot, kjo gjatësia këtu është 28 metra e 28 centin. Atëherë, sa është kjo gjatësia prej kësaj pike e deri këtu? Në këtë rrëkëndshin e hjezuar i cili është mbrenda piramides. Kjo gjatësia tërë është gjysma e saj. Është x e dyta. Sepse x ishte, e gjitha ishte x, atërë njëra pjesë është x e dyta, dhe pjesa tjetër është x e dyta. Prandaj, pjesë të i dy anë të barazimit me dy, të bëhet x të i për 2, ndërsa këtu 20 pjestim për 2 është 10. Rënja 4 e 2-shit përshkruhet. E gjenë me kalkulator, pra, sa është rënja 4 e 2-shit, dhe që del një numër me presje 10 ore, dhe atë numër e shumë zënë me 10, dhe fiton 14.14 metra. Pra, kjo gjatësia këtu, prej kësaj pike, deri në këtë skajën e piramides është 14 metra e 14 cm. Pastaj, nëse kjo piramide është në natyrë, si kur për shembull kemi piramiden në Egjipt, marrim këndë matësa, ka mjete
të ndryshme për të matur këndet, dhe marrim një litar ose një shufër metalike që është drejt dhe vendosim në këtë skaj të piramides, e tërheqim drejt dhe me të krijojmë një kënd në këtë pozitë të piramides, i cili është sa gjysma e këndit 270 shkallë. Pse ashtu? Sepse këndi i plot i ka 360 shkallë. Dhe na dim se baza piramides është 4, atër ky kënd i këtu është 90 shkallë. E nëse ky është 90 shkallë, atër këndi plot që i ka 360 shkallë, i hekë 90 shkallë, pra 360 shkallë minus 90 shkallë, 270 shkallë, është kë këndi jashtë piramides, këndi i shtrirë. Dhe ky kënd, kur e marrim këtë shufër metalike, për me dita jemi duke e drejtu me diagonalin e bazës, duhet ta marrim në gjysmën e këndit 270 shkallë, në mes të këti këndi. Pra ndaj 270 shkallë pjestim për 2, është 135 shkallë. Pra e marrim këtë vi duke kriju këndin këto 135 shkallë. Kur e krijojmë këndin me kënd matës, kur e krijojmë këndin 135 shkallë, atër vija është në një lini, në një drejtim të njëjtë me bazën, me diagonalin e bazës. Nëse nuk është ky kënd 135 shkallë, atër kjo vija e bazës, e diagonalis bazës është e drejt, por këtu atër do të vazhden pak më pjertas, jo në një vij të drejt. Pra, mendimin e këti kushti vizatun këtë vij. Tani, kjo vija, supozojmë që është në nivel të ujit, dhe dim se kjo këndi këtu, që formohet prej vijes jashtë me vijen e diagonales mbrenda, kjo këndi këtu është 180 shkallë. Dhe prej kësaj pjese deri këtu e masim me kënd matës. Dhe supozojmë se del 130 shkallë. Këtu keni parasysh kënd matës, nuk do të thotë se do të merë hapsirë të madhe të piramides. Sepse ka kënd matësa men nga 5 centin po t'ishin krahët e këndit, ato i masin me përpikri. Dhe nëse ky kënd është 130 shkallë, atër ky këndi këtu që është mbrenda i jezimit, këtë që po preki me laps, do t'jetë 180 shkallë, mu zbrit me 130 shkallë. Sepse 180 është krejt, 130 është ky, dhe thot 180 minus 130. Atër ky është 50 shkallë. Nëse ky është 50 shkallë, tani, në këtë tre këndshën e hjezuar, i kemi tri kënde. Njëri është 50 shkallë,
Tjetri është 90 shkallë, sepse lartësia është pingull. 90 shkallë, 50 shkallë dhe alfën se dim sa. Atër si gjendet alfa? Alfa plus 90 shkallë plus 50 shkallë është në gjitho të rëkënsh shumë a këndëve të mbrënshme të të rëkënshit, gjithmonë është këndi 180 shkallë. Alfa, barës, 90 shkallë dhe 50 shkallë është 140. Kur del në anën tjetër bëhet minus, alfa është 40 shkallë. Pra, po i dim tri këndet të tre këndshit të jezuar. Dhe, në fletore, e vizatojmë një tre këndsh të vogël, me këndë mac e marrim një këndë 50 shkallë. Është kjo këndë i këto. Fillimisht. Pastaj, këtu në altë e marrim një pikë kudo, dhe prej asaj pike e vizatojmë një këndë 40 shkallë. Dhe lëshojmë pingull me këndë matës. Këto mund të matën edhe më mirë me konstruktimet të tre këndshav, duke e përdorë kompasin dhe një vizore, ose me dy tre këndshav, por aty ka punë më tepër dhe du të kemi një uri më tepër. Kështu përdorët këndë matësi. Pra dhe jërë këtu, nëse nuk e kemi patur pozitën, që shijet, i vizatojmë një këndë 50 shkallë me këndë matësi. Këtu e marim një pikë, dhe prej asaj pike e vizatojmë me këndë matës një këndë 40 shkallë dhe e lëshojmë pingull. Këtu do tjetë këndë i drejtë. Dhe tani, këtëre këndëshi i këtu, që është i vizatuar në fletore, dhe këtëre këndëshi që është më brenda në piramidë, janë tre këndëshat të ngjajshëm, sepse i kanë tri këndët e barabarta. Këndin 90 shkallë është i barabartë me 90 shkallë. Këndi 40 shkallë i barabart me këtë këndë, dhe këtë këndi këtu ishte 50 shkallë i barabart me këtë këndin e tretë. Pra, këta dy tre këndësha janë të ngjajshëm. Pastaj, i mosim brinjët e këti tre këndëshi, sa do t'jenë ato? Natyrisht, kjo është e vizatuar në fletore dhe nuk do t'kemi këtu gjatësi me metrë, por me centimetrë. Dhe nuk prish punë, edhe pse këtu kemi gjatësit e këti tre këndshit madhë me metra, sepse vetëm kjo pjesa këtu është për shembull 14 metra, 14 centi. Dhe supozojmë që këtu gjatësi kur i masim dalin 9 centimetr, 16 centimetr dhe 38 centimetra e 3 mm ose 4 mm. Këtu kur i dini 2 katetet mund të gjendi shumë letë dhe hipotenuzën pa matur. Me që këta 2-3 këndësha janë të ngjajshëm, atëherë brinjët përkatëset e tyre janë proporcionale. Prandaj, katetja më e gjatë e tre këndshit madhë, kur pjestot me katetën më të gjatë të tre këndshit vogël, kjo këtu është katetja më e gjatë. Kjo brinja e tre këndshit është ngjajshme me këtë. Kjo brinja e tre këndshit këtu, që po prekim e laps, është ngjajshme me këtë. Edhe kjo brinja këtu e tre këndshit është ngjajshme me këtë. Pra,
katetja letjet kjo mërtuar, sepse nuk e dim. Kjo gjatësia këto letjet ypsilon, sepse nuk e dim. Dërsa x të dytën e dim. Ajo është 10 rajnë këtërërët e dyshit, ose 14 metra, 14 cm. Pra, kryojmë për pjesëtimin. Lartësia, ose katetja më e gjatë e trekënshit madhë, pjesëtu për katetja më e gjatë e trekënshit vogël, është e barabartë me, po e marë katetja më e shkurt e trekënshit madhë, katetja më e shkurt e trekënshit madhë, pjesëtu për katetja më e shkurt e trekënshit vogël. Dhe tani shumëzojmë tërthoras, ose 16 është i lidhur me pjesëtim, kur del në anën tjetër del shumëzim. 16 herë 10, kemi 160. I pjesëtojmë këta dy numra, dhe atë rezultat e shumëzojmë me rënjën 4 dyshit. Për shembull, rënja 4 dyshit del me presje 10 ore, nëse është 1.4, atë numër shumëzojmë me rezultatin që kemi fitu 160 pjesëtu për 9, dhe fitojmë 25.14 metra. Pra, në altësia piramides, piramida është e lartë 25 metra e 14 cm. Kjo pjesë këtu. Ndërsa ky tehu anësor që kërkohet në detyrë, sa është? Atëherë, kjo brinja më e gjatë e trekënshit madhë, ose që quhet hipotenuza. Kur pjesëtohet me hipotenuzën e trekënshit vogël, ypsilon pjesëtu për 18.36, është njësoj sikur me pjesëtu katetën më të gjatë me katetën më të gjatë, ose katetën më të shkurt me katetën më të shkurt. Po e pjesëtoj katetën më të shkurt me katetën më të shkurt. Kjo këtu është 10 rreth 4 dyshit. Kjo këtu është 9. 18.36, kur del në anën tjetër, e këtu është pjesëtim, a ne është shumëzim. Dhe 10 herë 18.36 është ky numri këtu, pjesëtën me 9, dhe e fitosh një rezultat. Pas ta jatë rezultat e shumëzojsh me rënjën 4 dyshit, pra gjesh me kalkulator sa është rënja 4 dyshit, që del me presje dhe torë, dhe atë numër shumëzojsh me këtë pjesë, e rezultatin e pjesëtimit. Dhe fitojsh 28.85 meter. Pra, tehu anësorë këtu, është i gjatë 28 metra e 85 cm. Këtu, keni parasysh, kur themi 10 rreth 4 dyshit pjesëtu për 9, kjo lart është metër, kjo poshtë është centimetër. Por, me që në anën e majtë, kjo ana tjetër, 18.36, dhe kjo është centimetër, kjo metër. Kjo kur del në anën tjetër shumëzën metrën, atër e bëhatë, njëra është metër lartë, tjetër është centimetër. Dhe centimetër me centimetër thjeshtohet, metër mbetet. Metër mbetet. Nëse keni paqartësi, mund të pyetni në Viber. Vetëm më tregoni minutën në të cilën nuk keni kuptuar.